devam edip geçebilirim ama. Rritje e menjes e rrahje e gjoksit. Shumë fjallë, shumë numra, shumë shifra. Para dy vjetve na thanë që ka ndodhë diçka e madhe, diçka e papame, diçka e jashtëzakonshme. A dini çka ka ndodhë para dy vjetve? Nuk ka ndodhë bashkur gjë. Do me thonë, këta kanë heqë dorë prej kauzave, ato me cilat jonë identifiku si lëvizje për para se me uafru të pushtetit. Çka po du me thonë, është që edhe si kur t'ishtë zbatu programi qeveritar në përpikmëri, nuk ishtë bon omi. Se dhe ashtu nuk ka qena e gjove modhë. Problemi është që këta asë nuk kanë fillu. Dhe me thonë, nuk ja kanë bo asë vi. Këta kanë premtu që kanë me ndërtu 163. Nuk është asë një. Nuk ja kanë bo vi. Këta i kanë premtu 4.000 banesa për qifte treja. Nuk ka as gur themel, që do me thonë nuk ja kanë bo dhi. Këta kanë thonë që kena me regulu shëndetsin edhe s'ka me pas më mungesë të barnave. Kanë thonë që kena me bo sigurimet shëndetsore. Gjendja është veç ma keq. Nuk ja kanë bo dhi. Këta kanë thonë që kanë me pesfishu numrin e inspektorave të punës. Është një inspektor ma pak në këtë moment që po flasim, që do me thonë nuk ja kanë bo dhi. Ta kanë thonë që kanë me ndërtu 7 shpit pledgjve, nuk është asë një. Prap, nuk ja kanë bo dhi. Për fund, kryeministri i obsesionum me historin edhe me kohën, nuk ka mujt me përfundu ma kesh. Prej dikujt që krejt kohën me ndën për historin, për jetë gjatësin e ti në politik, për trashëgimin e ti, të dikush që nuk i zgat rana as 4 dit. Dhe më thonë, nuk kanë qenë 4 dit diferencë prej kohës kur tha që s'ka, që nuk ka merë ose lere, të dje që tha po në fakt është merë ose lere. Për 14 shkurtin, për ditën e dashnis, nuk ka mujt me ndodhë diçka ma keqë se so kjo rranë ka që modhe. Simbolika e vizë verë është me tregu në mënyrë të thjeshtë edhe populore biljoncin, me këtë vina e bojna biljoncin e kësoj qeverie, që do më thonë nuk ja kanë bo vi.